is KD KA. Në një kohë kur komunikimi me një hershëm që kalon oqeane e kontinente është tashmë normalitet, duket tërheqëse të kthehemi pas në kohë për të eksploruar origjinën e një revolucioni emblematik. Radio që në sinjalet e para të saj transformoi rënjësisht mënyrën si bota lidhet, duke i hapur rrugë një epoke krejtësisht të re të komunikimit në distancë. Në vitet e para të 1900-s, radio ka përceu çdo barrierë gjeografike apo shoqërore. Dhe kjo shoqe besnike nuk kishte se si mos ta niste udhëtimin e saj edhe në Shqipëri. Kemi vitin 1938. 28 nëndorin, vërtet është festa e pavarësisë, por është edhe festa, si thua, e Radio Tiranës, dhe nuk duhet ta mendojmë se ajo ka filluar një ditë dhe shpërtheu. Ka qenë një proces evolucioni i avasht, shumë i avasht. Skema e plot programore filloi në vitin 1940. Kur edhe personeli ishte kompletuar deri diku dhe përbëhej nga programi i mëngjesit, i drekës dhe programi i mbrëmjes. Përmes radios u konsoliduan mjaft vlera kombëtare, artistë shumë të mirë, të cilët ishin edukuar jashtë rit, artistë shqiptar. Radio Tirana ishte si një magnet që i ktheu ata dhe ata, si thua, artin e tyre filluan ta bëjnë në gjuhën shqipe, filluan ta bëjnë në Shqipëri. Me 4.000 franga një nënpunës, mobilje të marra hua, e ka filluar veprimtarinë e saj Radio Tirana. Programet e para të Radio Tiranës nuk kalonin më shumë se 3 orë në ditë, por sidoqoftë ishin të pasura. Pas çlirimit të vendit, kemi një periudhë që edhe kjo duhet të shënuar një zhvillimi shumë të madh, por që ishte në thelb për qëllime propagandistike. Duhet të imagjinoni që nëse në vitin 1945 vetëm në gjuhë të huaja kishte 1.5 orë transmetimi në ditë për 5 gjuhë, në vitin 1988, Radio Tirana transmetonte në 21 gjuhë. Përkthyesi dhe speakerit e gjuhëve tuaja në atë kohë ishin të huaja, edhe çonin letra pa mbarim të gjithë dëgjuesit. This is Radio Tirana. We begin our broadcast in the English language. Një fotograf zviceran, Hans Peter Jost, ka befasuar kur ka treguar që Shqipërinë e ka njohur në adoleshencën e tij, në vitin 1970, kur dëgjonte Radio Tiranën. Ka dëgjuar radion për 20 vite me radhë dhe aty mësoi se si ishin shqiptarët, dhe kur ka ardhur këtu në studio, shumë emocion për të, por shumë emocion edhe për mua, teksa takoj një dëgjues të vjetër radios që unë atë kohë kisha lindur. Për mua ishte befasuese, qysh në ditën e parë që hyra në radio kur mora pjesë në konkurs. Radio ishte një godinë e re, e sa po përfunduar, se fillimisht ka qenë rrugë e Kavajës. Në 66 ka ardhur këtu. Kur erdha këtu, gjithçka ishte si një gjë e veçantë që kisha ndeshur ndonjëherë. Vetëm në për hotelet e turizmit në për qytetet kryesore shifje një komoditet të tillë. Fillimet e mia në radio datojnë në vitin 1998, sapo kisha mbaruar Akademinë e Arteve. 6 burra dhe gra të ulur përballë makinave Oliveti, me nga 3-4 libra artistik secili mbi skrivaninë e tyre. Më bën vetëm 2 pyetje: si e kisha emrin, edhe çfarë kisha mbaruar. Në orën 16:00 morën të gjithë çantat, librat, edhe më than drekën e mirë. Kthehem në shtëpi dhe i them Timeti që unë nuk kthehem në atë vend pune. Mbas disa muajsh ishte panairi i parë i librit. Dhe gjithë këta njerëz, kjo zyrë e cila ditën e parë mu duk e akullt edhe aspak mikpritse,
më morën, më quan në Panair dhe të gjithë më këshillonin se nga i moment cila duhet ishte letërsia që duhet lexoja, çfarë rrymash, çfarë autorësh, e kështu me radhë, e hap pas hapi unë miqsova kaq shumë ata njerëz, mësova kaq fort prej tyre. Hapen themele, ngrihen mure, hidhen çapi. Radiokronikat e para në emisionet e lajmeve nisën që në janar të vitit 1961. Kohë që përkon edhe me importimin e magnetofonëve të lëvizshëm. Radio Tirana, ndonë se me vështirësi, nisi të krijoj emisionet të reja që për dëgjuesin ishin çdo herë si një premiere shumë pritur. Fjallë artistike në mikrofon. U zgjeruan gjithashtu edhe emisionet muzikore. Emisione si Ora Letrare, Ora Erinis, Radio Posta apo Ora Gazmore. Mikrofoni hapur për poet dhe shkrimtar. Gama e veprimtarisë Radio Tiranës u rrit shumë dhe për këtë arsye u krijuan sektor të tillë si Radio Përhapjes, ku përfshihej edhe informacioni sektori i gjuhëve të huaja, i programacionit, i grupit dramatik, sektori teknik, ai i muzikës, i rubrikave të ndryshme, fitoret e ndeshjeve sportive që mësoheshin në mikrofonin e Radio Tiranës. Ushati ka shënuar golin e paradisë me një shutë të vrejtë. Pra, në që pingë, një, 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 Po humi mira se fillon Radio Posta tani. Ju së dashur me triun instrumentale të Limozis Darit, me cilën një studente përshëndet shokun e saj në Institutin e Lartë të Arteve. Programet që i kanë rezistuar kohës, dhe kjo jo vetëm me një sens nostalgjik, por për vetë emocionet e gjalla që përcillnin te publiku, kanë qenë anketa muzikore, maratona e këngës së muzikës së lehtë shqiptare, Radio Posta, Tinguj për ju, Radio Porralla, teatri në mikrofon apo radio dramatizimi, aq shumë i kërkuar nga vetë dëgjuesit. Arturo Uy, dram nga Bertolt Brecht, përkthyes Robert Schwartz. Duke pasur një arkiv të jashtëzakonshëm siç ka Radio Tirana, muajt e fundit ne jemi munduar të sjellim për teatrin në mikrofon disa nga veprat, le të themi që datojnë që nga viti 1960, regjistrimin pra në radio. Janë disa zëra të cilët duhen ruajtur. Kjo i shërben historisë së Radio Tiranës, i shërben vite më pas hulumtimeve që do të bëhen, në botë ende ruhet teatri në mikrofon. Kryefjala e hapjes e emisioneve ose leximit të lajmeve ishte Ju flet Tirana. Ju flet Tirana. Të dashur dëgjues, mirëmëngjes. Po fillojmë transmetimin e emisioneve tona. Kur u specializuam se filluam të vinim pasaj dhe në transmetim direkt, dëgjuesit e radios kanë qenë të jashtëzakonshëm. Kanë qenë emisione të jashtëzakonshme, për para ishin me letra. Dikur vinin letra në Radio Tirana. Më beso, kam patur një emision me histori njerëzore dhe më vinin letra nga burgu i Dubravës në Kosovë, të cilët tregonin historinë e jetës tyre. Vinin më pas, ishte periudha e telefonatave, dëgjues të cilët janë njohur përmes programit tim dhe më pas janë martuar. Dhe telefononin në të njëjtën kohë gjatë njohjes, pastaj telefononin kur ishin të martuar. Dhe këto janë momente shumë të bukura. Kam pasur një telefonat nga Gjirokastra. Dhe ajo tha, "Dua të falenderoj, tha unë sot më nje nëpërmjet zërit dhe s'kam për të marrë më kur, jam nga Gjirokastra. Sot ta mo tim ke sjell 30 vite përpara rinin time, nga ato nga ajo që thënë radhë dhe kaq. Po s'ka kënaqësi më të madhe." Marrim tani rezultatin e sondazhit për të kuptuar se si kemi votuar që nga zëri që përhapet përmes radios ruhet në kujtesën e dëgjuesit. Ka aftësi të krijoj një lidhje që është e padukshme, por besnike. Ky është problemi më i bukur, në momentin që të njohin përmes zërit. Që në fillimet e mia, por edhe tani, ndonëse ndaj shumë kohë dhe në ekran, çdo më thon Andri Radios. Më thon që po, këtë zë e kemi dëgjuar diku, derisa ta asociojnë, derisa ta lidhin se për cilin person bëhet fjalë. Në radio, gjithmonë një ide e mirë. Kjo më jep satisfaksion. Nuk kam krijuar ende imunitet nga knejësia e të thënit të kam dëgjuar në radio. Njerëzit nga zeri të njiftin në shumë, edhe nga kronikat që transmetoja,
në një rast në kafene, në një rast në rrugë, në një rast dyqan, kur përësit e thë, ua, ku e kam dëgjuar këtë zë? Radio na bëri të njohur kudo që shkonim. Do të duke e çuditshme se si zëri yt natko nga një studio shumë intime e radios shpërndaj kudo nëpër Shqipëri dhe jashtë saj, kemi pasur dëgjues të mrekullueshëm. Është identifikuar emisione. Teksa hera herës ndalemi me personazhe dhe me moshën e tretë më pëlqen më shumë që të komunikoj sepse janë ata fanatikët e radios, edhe kur e kam ndeshur Radio Tiranën në ambientet e tyre të punës, asam ka pëlqyer edhe e kam vjuar kush të pëlqen më shumë, e njëjti këtë personazh apo gazetar, asta kam dashur, ka thënë sikur ta njëjta ta takoja. Fjala artistike në mikrofon. Indecentet e qiellit, cikl emisionesh fantastiko-shkencor për fëmijë. Konkurs me tablo muziko-letrare. Dhjetori i vitit 1990 ishte koha e provës së madhe, dhe Radio Tirana e fitoi betejën. U kthye në një bashkëfolse gjigande ku përmes telefonatave direkte për herë të parë hyri zëri i njerëzve të lirë, i paqenzuruar, i pakontrolluar, me të ftuar në studio dhe transmetime direkte. Kemi një grup gazetarësh të rinj që formuan edhe shkollën, nuk mund ta, ndoshta mund ta them atë, shkollën e re të gazetarisë. Që atëherë thoshin se pas kemi pasur ne gazetarë të tillë, se për herë të parë filluan telefonata direkte që deri në atë kohë nuk njiheshin në botën e radio-televizive shqiptare. Ato bën një revolucion në se filluan emisione më shumë direkte. U bënte me shumë larmi, pa mbarim telefonatat. Edhe 2705 është akoma sot e kësaj dite numri i Radio Tiranës. Mendo, ky numër ka mbi 40 vjet që ekziston. Pas viteve 90, nga mjet propagande i partisë në pushtet ose të tjera, u kthye në një radio publike. Radio Tirana sot është Radio Tirana 1, Radio Tirana 2, Radio Tirana 3, po janë dhe Radio Tirana tematike, fëmijët, muzika klasike dhe elementet të tjera të cilët e bëjnë Radio Tiranën shumë të larmishme në tematikat që zgjon, në tematikat që prek, në tematikat që trajton. Përveç asaj që publiku do të dëgjojë, që ne përpiqemi gjithmonë t'ia japim duke e testuar dhe njëherë dëgjuesin se çfarë do. Her pas here ne e testojmë. Patjetër që duhet edukuar edhe përmes emisioneve që kanë tematika dhe që përcjellin vlerës. Dëgjuesi im ka qenë një dëgjues nga ata i cili kërkon brumë të mirë. Edhe ky ka qenë edhe emisioni im i vogël brenda kësaj familje, që të shkoj tek audienca përmes materialeve të mira, pra një farë forme sikur se është dhe vetë misioni radios, të jetë edukative, informuese. Dikur kur nuk kishim shumë mundësi zgjedhje, dëgjonim Radio Tiranën, fonim në plazh, merrnim radion me vete, nga dorë radia ishte pandashme. Mblidheshim dhe në familje, rreth e qarë, kasaj radio së vogël. Sot vazhdojmë e dëgjojmë. Unë jam prej si viteve 90, por kur përmendet Radio Tirana, gjithsesi bëhem nostalgjike, sepse të kujtonë mbledhjet me familjen për të dëgjuar një muzik, ose për shembul babi stacionoj gjithmonë tek Radio Tirana për të dëgjuar lajmet, ka vazhduar dhe sot vazhdojnë të ketë të njëjtin intensitet dhe të njëjtin shumë dëshmëri programacioni dhe të bënd të ndjekësh gjithmonë me shumë kuriozitet edhe shumë knatësi. Sot Radio Tirana vazhdon të transmetoj 24 orë në 24, me frekuenca që shtrihen deri në tokën më të largët. Për nivelin shumë të gjerë të mbulimit që ka sot Radio Tirana, në mjaft territore të vendit është e vetmja. Radio Tirana është në pjesën e konkurrencës për të marrë audiencë përmes profilit të vet që konkuron me larmin tematike, që do thot mbron interesa shumë të gjëra të audiencës, sesa çdo transmetues tjetër radiofonik, qoftë ky me licencë kombëtare apo me licencë rajonale apo lokale. Radio Tirana flet shumë gjuhësh, pra nuk transmeton vetëm në gjuhën shqipe, është gjuha frëngjishte, angleshte, greqishtja, turqishtja e tjera të merrat. Pra valët e saj shkojnë përtej. Është munduar gjithmonë që të kapi edhe të fokusohet edhe tek dëgjuesi i diasporës.
Radio Tiranën e ndëgjojmë prej viteve 1979. Në vitet 96-97 kam pas një korrespondencë shumë të shpeshtë me punonjësit e Radio Tiranës. I kam gjitha radiot, kur erdha këtu në Gjermani, që i kam ble vetëm me vetëm për me ndëgju Radio Tiranën, sepse Radio Tiranën mund të ndjekëshe në atë ko vetëm për mes valve të shkurta 31 meter, 21 meter ose 29 metra. Gjitha programet i kemi ndëgju të Radio Tiranës, mirë po ka qenë me shumë rëndësi edhe me një dëshirë të veçantë, që është bo kanë qenë emisionet që janë bo për shqiptarët jashtë atë dheut, është një radio ndryshe, e ndëgjën me vesh të mbetet në kokë ajo që ndëgjën. E mbon piedestal atë titullin më të lartë që mundet me pas dikush, e që është perandore e gjitha radiostacioneve shqiptare. Radio Tirana është dëshmitare, por edhe protagoniste e historisë shqiptare, duke mos u larguar asnjë moment nga publiku, madje duke ndarë me ta çdo emocion, të bukur apo të hidhur. Kam të rando, kur mbytën me qindra njerëz, kemi qenë të unë i të retë. Duhet të stoponim muzikën që kishim, duhet veni muzikë funebre. Ne kemi lecuar për rreth 25 minuta emrat e atyre që gjendeshin. Dhe ishte tragjike, për faktin se kishte dhe ajo që unë me kujtoj tani emra si të thuash, nuk kishim zbardhur akoma identitetet dhe thuaj për shumë një burr nga Bestrova, për shumë djali i tij nuk ka mundur të përballoj 45 minuta që lexoja emra të njerëzve që ishin pleqë të rinj edhe foshnje. Traum ka qenë 99-ta, eksodi i madh i Kosovës, kur Radio Televizion i Kosovës u shpërngulën gjithë gazetarët te në Radio Tirana, bënin emisione të gjitha i bënin nga duar tona, edhe ato habiteshin me shkatsin e teknikeve. Neve nga puthnin duar gazetarët, na ditë punonim për të gjetur të larguarit, për të gjeturin, këtu bën lidhjet nga gjithë bota, u lidhën telefonatat me gjithë botën, edhe u gjetën shumë të që i quanit të zhdukur. Our congregation especially dedicated to the poorest of the poor. Emocion e bukur kur erdhi Nën Tereza. U transmetua emisioni direkt që nga Rinasi, zbritja, ne na dridheshin duart. Sot teknologjia avancon me ritme ndoshta më të shpejta se muzika, dhe Radio Tirana është pjesë e këtij digitalizimi. Feston 86 datë lindje, por mbetet e re. Sot radio është e përshtatur. Ka produktin dual on air online, ku ndjekësi ka mundësi ta ndjeki një emision të radios atë që i pëlqen, një intervistë, një reportazh, një kronik, një vox pop, e ndjek atëherë kur do ai. Njerëzit tani e shpenzojnë më shumë kohën në kompjuter, aty do jemi vetë. Për t'i takuar të sotmes dhe që dëgjuesi ta gjejë veten apo të gjejë atë që kërkon në valët e radios, sigurisht që kryesorja është përmbushi interesat e tij, duke qenë në shërbim të tij. Por nga ana tjetër, duke ofruar për hir të teknologjisë edhe në një formë ndryshe, gjithsa prodhohet dhe transmetohet në valët e radios. Kjo do të thotë që produkti radiofonik të shkojë edhe përmes formateve ofruar për të në Spotify, ofruar në rrjetet sociale, ofruar ndonjëherë ngarkuar edhe me imazhin si plotës ky, apo në formatet e reja të tipit podcast apo vodcast. Por pa harruar, pra duke marrë në konsiderat, shtyllat e ekzistencës dhe të produktit të saj, që sigurisht si përmer rolin si informues, si edukues, por edhe si argëtues publik. Radio për ditë prodhon emisione shumë të mira, po flasë për Radio Tiranën. Në Radio Tirana ofrohen çdo ditë djemë dhe vajza të talentuar, që kërkojnë të qojnë për te asaj çfarë është bërë, ta çojnë më tutje traditën. Përpara disa vitesh ne nisëm një cikël të radiodramatizimeve. Pra, ishte një eksperiment. Nuk kemi dëgjuar radiodramatizime, i cili
hap pas hapi na rezultoj i sukseshëm për dëgjuesit. Pra dëgjuesit e do Radio Tiranën, do çfarëdo lloj gjëje që ti t'i ofrosh, sigurisht, informacion të mirë, muzikë të mirë, të ftuar interesant, tema të bukura. Unë nuk mendoj që radio do ta humbasin ndonjëherë magjinë e saj. Ajo që Radio Tirana ka pikën më të fortë për mendimin tim janë ekipi i gazetarëve. Kualiteti në burimet njerëzore është një pikë kyçe në produktin që do dalë. Jo ndër krenaritë e saj edhe diferencat pra që bën me shoqet në tregun shqiptar dhe jo vetëm, arkivi Radio Tiranës është për të theksuar ka një arkiv mjaft të pasur ku ne nëse do të ulumtojmë gjatë dhe specifikisht do të gjejmë transmetime fantastike, intervista nga më të mirat dhe është një dritare shumë e mirë sociale, politike, kulturore. Radio Tirana ruan në balancat për të mos qenë asnjëherë komerciale, ashtu sikurse e kërkon edhe tregu sot në fakt, që kërkon gjëra rrëktuese, kërkon gjëra sensacionale, gjëra që bëjnë skupe mediatike. E ka parasysh këto fakt, por kjo gjithmonë e sjellur bukur, e sjellur mençur, e sjellur kulturalisht. Pra këtë përpiqet të bëj. Duhet një dëgjues, një vëzhgues mjaft i holl, i cili të rrëmojë mirë nën tekst, nën zënën material për të kuptuar thelbin e Radio Tiranës. Duke qenë se emisionet që kam realizuar deri më tani i përkasin një grup moshe nga fëmijë deri në adoleshent, jam përpjekur të jem shumë e kujdesshme, por duke ju përshtatur dhe preferencave të tyre, se fundja realizimi vetë emisionit është për ata. Është pak grup mosh delikate, por gjithmonë kam ecur me synimin dhe me misionin tim këtu në radio, t'i argëtoj por dhe t'i edukoj. Përderisa njësi mediatike plotëson ato tre kushtet e informim, edukim, arktim, jemi në rregull me pjesën e parimeve kryesore. Unë them që edhe me modernizimin që ka Radio Tirana si infrastruktur, por dhe në modernizimin e programor, ku sot podcastin e prodhon edhe Radio Tirana. Pra si thua është pjesë e konkurrencës në treg me mjaft dinjitet. Ky çast shënon në fakt rikthimin e një tradite me cilën radio furnizonte ushqente profesionistët e saj, fakultetin e gazetarisë, i cili sjell elementin e ri. Kjo ishte përpjekja jonë që Radio 2, duke e konsideruar tashmë si frekuenca e brezit të ri, t'i takoj mirëfilli atyre, duke u kthyer jo vetëm në një atelje ku ata do mund të realizojnë internshipin apo praktikën e tyre mosimore, por ta prekin për të krijuar vetë programe si moderator apo si gazetar. Dhe mendoj që është qasja më e mirë e profesionistit pranë radios, sepse kështu do të përfitojmë elementin e ardhshëm të saj. Ku kam si ti o Shqipëria ime, o fisni kam pëndrë kur. Për jemë të këm dhe e liqërime, bandë lërta dhe fra mur. I lidhu pas muzikës, tash me janë pjesë e radios si redaktorë muzike. Radio për mua është të dëgjosh, të shijosh dhe të imponosh vlerë. Që kur kam qenë unë student, e fakt e gazetarisë, Radio Tirana ka pas gjithmonë dyert e hapura për të gjithë studentët, të cilët e aspironin radio, në donin ta tentonin, në donin ta provonin kufijtë e tyre. Dhe në diën time gjithnjë, Radio Tirana ka qenë e hapur për gjithë studentët, por pse jo, edhe për ata të cilët ndoshta me një vetbesim, me një potencial të mirë, kanë parë veten që mund të jenë pjesë e kësaj familjeje. Gjithmonë kisha dëgjuar Radio Tiranën dhe si dëgjues flas nga shtëpia dhe më ishte dukur si një vend i parritshëm, për arsye se kisha dëgjuar gazetar të cilët vinin me një karrierë shumë të gjatë dhe shumë të përgatitur, një 16 vjeçar çfarë kërkonte në Radio Tirana, por me naivitetin edhe me guximin e moshës trokita,
mbrita këtu dhe kur mu hap dera dhe më thanë që okay, do të të japim mundësinë një prove, nuk arrija ta besoja. Bëra provë, dikur ka qenë redaksia e etikës, më bën një provë, më thanë dakord, Andri, prova kalon me sukses, do të marrësh më njëherë emisionin e mbrëmjes. Kështu që unë sot kam bërë provën dhe të nesërmen kam nisur një emision pothuajse të përditshëm në mbrëmje dhe që ishte një përgjegjësi e jashtëzakonshme. E thoja me të madhe, kam filluar një emision në Radio Tirana. Ti të 86 vite dhe të mos i ndjesh. Dekada të tëra, kohë e rrethana të ndryshme, teknologji e re, por në thelb i njëjti mision. Të mbrohet audienca me kulturë, argëtim, letërsi, muzikë, ashtu si Radio Tirana ka bërë për breza të tërë. Ky është vetëm stacioni 86 i Radio Tiranës, por udhëtimi i saj do të vazhdojë duke rrëfyer histori të tjera, të na informojë dhe të na bëjë të ndërrojmë.